së Shqipërisë, shkëlqesin e tij Edi Rama, marrësin e medaljes presidenciale të nderit të Izraelit dhe mikun e nderit të kësaj mbrëmjeje të mbajë fjalën e tij. Mr. President, I have a particular difficulty Zoti to President, find my words and e kam posaçërisht vështirë të gjej fjalët, also in front of such a surprise. duke u përballur edhe në një surprizë të tillë, nuk kam një fjalë këtu me vete, kam vetëm disa pika diskutimi. I'm going to try to say a few things from the heart. Kështu që do të përpiqem të them disa fjalë zemre, duke e filluar me një mendim shumë të sinqert, që ky nder i jashtëzakonshëm Cannot be nuk mund të jetë vetëm për just mua, for me, but I take it por e marr në emër të Shqipërisë, në emër të popullit shqiptar e mbi të gjitha në emër të të gjithë shqiptarëve muslimane të krishterë, të cilët vunë veten e jetët në rrezik the darkest gjatë orëve më të errta të historisë moderne and turn dhe e kthyen vendin tim në të vetmin vend në Europë që e mbylli luftën e dytë botërore me më shumë hebrej then it started. se sa në fillim të saj. Unlike the